ishte, për të ngrojtur sa më mirë interesat, të jetë sa më luftarake, që pushtetarët ose pungënësit duhet të llogarisin mirë sindikatën para se të bëjnë vësabet e tyre për në drejtimet, qoftë në drejtimet e reformave të mëtejshme që në marrin, qoftë edhe në... Ta kemë parasysh, do, të me bëjë mirë që për të rypin karike, për të marrin pushtetin, ta kemë qartë që ata nuk mund të bëjnë më si shduan, për ta dinë që ka një sindikat që do kërkojnë llogarinë dhe do i detyrojnë që ata të punojnë për të krijuar mundësi që nga ana ekonomike dhe sociale, Shqipëria të ecë. You're my first man, that's been like yours.